Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Ja ku jemi edhe sot drejt për drejt në këtë martë, në këtë fillim muaj, kemi nisur muajin më të shkurtër të vitit dhe normalisht muaj më i gëzueshëm i vitit sepse kanë dy ngjarje të mëdha ky muaj, madje tre. Ngjarja e parë është që meqë është fillimi muaj do vinë rrogat. Ngjarja e dytë është 14 shkurti, ngjarja e tretë është vinë rrogat më shpejt se sa muajt e tjerë. Mirëmëngjes, Bora. Mirëmëngjes, Keli. Muaj të mbar për të gjithë. Po, pra. Dhe muaj kështu, jo rock, hard rock. Heavy metal. Heavy metal. Mirëmëngjes, Romina. Mirëmëngjes. Ju shohë një energji të jashtëzakonshme. Duket që keni fjetur gjumë, por mirë, do. Sidomos ty, Romina, të shoh, domos sikur ke mbajtë radhën e qumshit që në orën 12. Shiko, unë mund të jem dhe shumë e lodhur, por nuk e shfaq apo jo? E shfaq. Jo. Ndërsa këte nga sektori përballë e kuptojnë domethënë që e kemi kap 20 minuta. E kemi kap 20 minuta, nuk është gjë e keqe. Po pak a pak fillojnë gjërat ndryshojnë e kështu me radhë. Fëmijët rriten, pastaj fejohen, pastaj martohen edhe ti prap ngelesh pa gjumë sepse do të mbash fëmijët e fëmijëve. Pra kjo ecën në mënyrë ciklike. Por, më të fortë do dalë. Pa tjetër. Më të fortë do dalë, megjithatë, me qira fjala tek bebet e vogla, janë disa gjëra që nuk duhen bërë me fëmijët e vegjit. Të cilat duken të vogla në pamjet parë, por mund ndikojnë në procesin e edukimit tyre. Sepse me procesin e edukimit, ti duhet merresh që në momentin ku fëmija lind, apo jo? Vërtet është, po. Kjo është e vërtet. Për shembull, në shtëpinë tuaj, tani ju po i flisni për po i shpjegoni Nikolës vogël çfarë do thot non grata. Po, po, po. Dhe që ajo ta kuptoi her pas here shpallet non grata Eugjini e nxjerr në balkon. Kupton deri Eugjini dhe kthehet futet mbrapa. Shpallim pothuajse nga një herë në ditë çdo pjesëtar familje sepse nëse bëjmë gafe dhe konsumojmë një ushqim para Nikol, jemi non grata. Aha, jeni non grata, jeni. Nuk bëhet fjalë. Është si puna e Alban Musës, dje që shpalli non grata shpat kasapin. I cili, edhe i ka një bebë të vogël, kishte po flinte gjumë, po flinte gjumë, edhe i kishte kap 30 minuta atje. Uroj që sot mos të lej gjumë, por le ta shohim. Shpresojmë. Megjithatë, me qira fjalat e shpallit tek në sektorin e ri, e kështu me radhë, le të shohim se çfarë nuk duhet të bësh ndaj një fëmije të vogël. Po kujdese, kjo është gati-gati si ligj i aprovuar në kushtetut. Janë serioze këto punë. Pse do të ndryhë buri, do më ndërë në të pikë? Po lërë, më zotëria ti ku e lërë. Po, pra, lërë të shmure. E petë, edhe vështrimi ishte gati-gati killer. Po, qaj e ku jetë, ku nga trohesh me gjëra që nuk të takojnë, do më ndërë. Po, kështu është, ndryshojnë brezat, ndryshojnë sjelljet, ndryshojnë njerëzit. Apo jo, ne jemi brez i ndryshëm. Thjesht se do të caktoje nivelin cakun e moshës. Thjesht do të nxjerr akoma disa fjalë për te. Për të vënë re, do të thënë, se cila është kjo matja e humorit, e gjumit, e freskisë sot me... është e vërtet që ke një lloj ndjesie për shkuar op? Është shumë e vërtetë. Ja do bir ose kthej ose andej, a ke kështu të ndaj. Janë gjëra që janë pasojat e Covidit. E, ja edhe në Covid. Covidi do të Netflixit, do të thonë pak shumë. Ti nuk je Unë që flen më herët kam thënë, njerëzit që flen më herët flen më vonë në mëngjes. Nuk zgjohen më herët. Nuk funksionon kjo. Do të thonë, nuk e dija këtë gjë, nuk e dija. Mrekulli, mrekulli. Atëherë do të shohim si reagojnë brezat e ndryshëm, ndaj këtyre gjërave të vogla që mund ndodhin. Do të thonë, për shembull, si kur thyet një pjatë ose gjëra të më aksidente të vogla. Ti vërtet kur ndodh një aksident në gjë? Çfarë? Ti ke formën e reagimit vërtet apo rri hesh ose ka gjë që ndodhi kështu? Jo, më ngrihen nervat, si ska gjë që ndodhi. Po, ai ka bler vet. Ja, pra kjo është diferencë. Kjo është diferencë. Ja të shohim. Është pak a shumë, kjo është vërtet. Pa një foto? Jo, pa tjetë që duhet i foto. Kjo është. Me gjitha të, tani, dje më thanë që këta të fiksit janë marë mirë me ne. Vërtet? Ose me ne, me mua. Më duke dhe nuk jam fort i bindur.
Se dia, unë isha në emision e Darkës, kur më qoni mesaje, a, që eshë njerëzit në mu. Do kemë thënë, i marri, me siguri. Që se kemi kap, ne? E, me siguri, punë martese ka qenë, se qa kemi thënë, nuk e di, dhe më thëmë, por, bo, duhet parë. Me gjithë, në për martese, në për fëmijën, për flasim çdo ditë, hajde më. Po, po, por nuk kemi vetëm ne, a, që themi ne, që, për shumë, ka qenë eftuar në emisionin mjësit të Aldo, në Klana, ka qenë dhe, ka lënë një mbres të pashlyër, në kujtesën të paktën të redaksison, apo jo, redaksion, konkurenca. Ja, është sinqertë. Pas ka qenë emisioni mes ditës, domethënë. Është po, i Katerinës dhe vajzave po. A, po, domethënë në ti do më e të marr. Po pse ishte e të mërshme? Që t'ja marri. As nuk se mora vesh pse. Domethënë këtu askush nuk qau hallin e viktimës, atë djalit i trafikohet nga një dorë në tjetër. Ai po trafikohet. Po, ai ndoshta e bën pa dëshirë këtë punë, që shkon nga një banë barikadës në anën tjetër, domethënë. Duhet të saksë shkuar mendje këtë lloj këndvështrimi. Po pra, po për drejtat tona kush vendon apo hajde se mbajnë diem, nuk është një problem. Edhe ne kemi emocione. Mos i kushtoni ju. Edhe ne kemi emocione, do nuk është ashtu siç duhet. Ju këtë gjë doni ta bëni me autorizim edhe të vejdishëm apo se të tjera surprizat duhet të pëlqejnë? Dijo, ky është si puna e konfliktit në PD-i. Ke parasysh? Mos. Që ku do shkojë LSI-ja? Tani, për moment, ishte LSI-ja te Luli, për shumë. Tani, shkoj të doktori. Është bërë Luli gjelos. Kuptona për jodë. Janë gjere që bërë. Ora, e thonë që unë po desha ta marë. Kë, LSI-në. E thotë Luli, e thotë doktori. E pra, dhe më dhënë është me... Pra, kjo është një mardhënje menaja trua. Ai nuk do vetë. E, nejse. E fundit fare, ditë më të mira pas këtaj do të vinë. Me shpres, kemi një shekull e gjysëm që presim. Edo presim. Po, pra, po, pra, po. Tani, dje, kemi pas një intervist shumë interesantë. Kemi pas me mësuesin ton të biologjisë nga Vushtria, Zotin Paci, cili u këthyre në një këshutën, tani është këthyre në syrën e ciklonit, sepse është këthyre në revolucionar. Në ndjerë rjeti, në qëlloj dhe ne, që në basë film, në basë intervistës, të solidarizoj në mënyrë të frikshme me Zotin Paci, nuk kam betur njeri pa kërcyër, pa rheu vadhe, pa... Pa ndjerë postime me hashtagun me profen, me profesore. Profa qelë. Pa një profin, dhe mënë, u haruan gjitha, po harohet konflikti në Rusi, po harohet situata në Bosje, bisedimet e dështuara me Serbin, po harohet ngritja qmimit energjisë, po harohet gjithë shka që i pëndodhë për ndërtuar unazën e madhe në Tiran. Ma dje, thuen që po harohen të gjitha konfliktet e brëndshme politike në të djathën shqiptare, vetëm e vetëm për një vadhe. Për të kërcyer një vadhe. Po, është prerë një solidaritet shumë i madhe. Po, të kërkoj falje. Kërkoj? Për fjalët që sa. Shi. Po, mos gaboj. Po, ndoshta pasi ka nxjerrë edhe videon kur ka kërcyer vetë deputetja. A, pëse dhe kërcen dhe vetëm? Po, kërcen. Po, që pati? Në dasë, më në se bepe familjare. Jo, qëpëse është i vënë se nuk kërcen. Në dasë më rrisi që rionë, kur do mbaroj, se u që pënda. Që është kjo punë, si kërcen një rionë në dasë? Pra si kërcen, e tjetër kërcen në shpi, u bë problem. Pas të e ne i thamë, dhe putez, mos kërko falje, delete, i thamë, vetëm kaq, dhe më thunë, ajo pas ka shkuar një, atëre, dy personalitete politike, pas kanë kërkuar falje, dje, para është zonja Ujkani, pra deputetja, dhe zoti Boris Johnson. Edhe kërë? Po, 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 po. Edhe i thamë falta se isha të festa që kërceja dhe unë tha pa e ditur. Pra ndaj, letë shojmë se qëfar ka ndodhur me sfidën tani, se është bërë challenge. Challenge, po. Edhe dipat e kanë bërë, Dafina Zeshiri, Adriana Matoshi, wow, edhe Adriana Matoshi. Po këta, vetëm të dy vipa, ka vipa tjerë? Ka dhe të tjerë që janë përfshirë. Edhe njërë qytetarë të thjesht që janë solidarizuar me profen. Êshtë një hashtag, egziston një hashtag, një profa challenge, që e përsejnë të gjithë valë. Ma dje thuet që dhe në komunitetin këshu kristian ka ndodhë shumë mbështetit, sepse është ata kërcen valën, kërcen prifti nga Belaj, është prifti Dom Gjergj Metaj, si dhe i është bashkuar kësaj nisme. Pra, gjithë janë bashkuar kësaj nisme. Pa, pa.
A, sot do më thënë në Prishtinë, në mesdit do kërcet, në vushtri do kërcet. Në shenjë proteste, në mbështetje për profesorë. Shenjë proteste, do më. Dhe për lotët e derdhur të profesori dhe për atë... Pse qau, profesor, në nuk ditë në djeshme që tha, në emisionin tonë që tha, në naime më tha, qa ke bërë më redjallë, se ti nuk bën gjërat të tila, që të muat më marrin në telefon më thotë që djalli jot flitet për djallin të, djalli jot ka kërcyer, flet deputetja. A i shkonte të takonte nënën për ditë? Shkoj e takoj dhe e përqafoj çdo ditë, ndërsa ato dy ditë që ndodhi gjithë kjo nuk arriti, nuk shkoj. E kishte përjetuar goxhën. Po, me sa pash një reagim të profesorit, nuk e ishte pjesëmarrës te ky kërcimi që u bën në shesh, sepse tha, ajo kërkoi falje, ne do i shoqërojmë gjëra dhe do i lëmë kaq. A nuk do kërcejmë sot? Jo, njerëzit mund të dalin, po profesori vetë tha që nuk do të ishte prezant. Po bëjmë gati tikin në Kosovë, domethënë sot, domethënë duhet megjithatë, nëse vutë re, domethënë me gjithë gjën e bukur, shkëlqyer solidaritetit që ishin ishte për tu lëvduar, një dy veta nuk duhet kërcen. Vigje e tretë, ta kishim dhe pa solidarizuar, do të ishte më mirë. Do të drejtën. Nejse. Atëre, pas pak do të kemi titull kryesor të gazetave dhe një flesh informativ. Ndërsa, pastaj do të lidhemi me Kipron, me një personazh shumë interesant. Po, ka një emër shumë të vështirë. Ravajol, po duke qenë se është shef kuzhine, të sigurt vjen Ravajol. Ravajol, po. Ravajol Astani është nga Shqipëria, nga Memalia, i është larguar që në moshën 4 vjeçare drejt Athinës, pastaj ka shkuar në Kipro, ku fillimisht ka punuar në për restorante, edhe ka pastruar në për restorante, dhe sot ka arritur që të futet në listën e 150 shefave më të mirë në botë. Po nuk është era e parë, edhe në 2016-ën ka marrë çmimin për shefin më të mirë. Është shumë i njohur, Ravajol, shumë i njohur. Unë kujtoj se jetonte në Francë, fakt, por ka bërë shkollën, ka bërë një shkollë kuzhine në Francë, edhe pastaj është kthyer në. Po Ravajoli në fakt është gjatë gjithë kohës në Lëvizje sepse punon si konsulent për restorantet e reja që hapen. Kështu që është çudi ta shohësh kudo. Është gjithë kohës në udhtim. Pastaj do të kemi një lidhje jo fort të zakont, mos gaboj, ne nuk kemi bërë kur një lidhje nga Montevideo. Po, nga Uruguay. Atje, norën, kur është ora 8, këtu duhet jetë 4 e natës, imagino se çfarë sakrifice po bën Katerina. Është shqiptare, Katerina Petro, shqiptare që jeton atje. E ka jetën si në film. Ka qenë gazetare, ka punuar gazetare për disa kohë, pastaj ka hequr dorën nga profesioni për të punuar në kroqera. Në kroqera ka njohur dashurinë e jetës, pa plan fare, po. Është martuar dhe është përngulur në Uruguay sepse djali është nga Uruguay. Tani kanë vitet martuar, kanë dhe fëmijët e tyre. Dhe do të pyesim se si i ka marrë vjeta. Fantastik. Ju kam thënë vajza u thoni me anije se nuk i diet, ju hiç, domun e rini këtu domun. Dhe pastaj do të kemi një Shaci Racing Team. Shaci është e dashur, ëh, domun. Është erdhi momenti për të folur ditën e sotme për një aventurë. Breslënsen dhe me zemrën këtu, na ka ikur zemrën nga marrë. Sërish, prapë, sërish, prapë, se që ka ndodhë? Do më rikëthejnë kujtimet, so do të kemi cunat që isha para sa ditë u bënë. Ata të shmendurit? Pa, ata të shmendurit. Ata të shmendurit fare, do të kemi sot dy prej tyre, dy pjestarë të rinë të grupit, Alvaro Sinanaj dhe Helios Luzi, po do të kemi në Skype edhe komandantin ose team leaderin e ekipit, mund të jetë në Skype sot me ne, sepse shumë ngarkuar gjatë kohës me punët e veta. Çunat, do të shihni atë çfarë përjetuam, ne çfarë na kanë parë syt edhe tek liçeni i Bizës në Shëngjergj, mos gaboj apo është Martanesh ku e merr, kush e merr? Shëngjergji, Shëngjergji. Në afër është me Martaneshin, po Shëngjergji. Do shihni spektakël sepse çunat kanë arritur që makinat e garave të rrellit kanë arritur të hipin mbi liçen. Mbi liçeni ishte i ngrirë. Po, liçen të ngrirë. Ne ka pasur disa incidente të vogla, po për çunat, për ne ishin incidente, se për çunat ishin adrenalin dhe aventurë. Janë mirë ta? Nuk janë mirë, për Zotin, nuk janë mirë. E marrë vesh. Pastaj, do të kemi pjesën e kuzhinës. Byrek me mollë, Florenca, e ta është të rëndoj dorën, për vjena në duan. Byrek me mollë, do më në filloj e rëndoj, do më në strudeli. Në kërtoj i bërbardo, të strudeli, po.
Dhe qofte me perimet të zjera. Më mirë, dhe më thëmë, diçka e mirë, por erdi Albani fillua në Bëlsira. Edhe pastaj thotë pse jam, kam shtuar në peshë. O, sot me që fillon muaj, sot kemi parashikimin e fatit me Meri Gjinin. Si e veshim e sot. Inshallah po na ecën këtë muaj. Pse mësë, edhe janari si shte keshë? Janari është muaj më i keshë i vitit. Ashtu, a? Ore, pse e kanë gjithë me janari? Pse e keni zënë të tërë me janari? Po më e troga pra? Djali keshë kjo janari. Shumë djali keshë. Janari nuk na pëlqen, por tani kemi hyrë në shkurt. Pra ndaj, do të flasim dhe për dashurin, se jo katë me të shkurt, jo po beqaret, jo po do njen, jo po zdo njen, jo po do fejon, jo po mamaja ishe në televizor, gjërat se natyre, dhe më në do i sjarojnë sot me Albani. E, ne, e qështet ekonomike, nuk kemi nevojë të shojmë horoskopin, na kujton ajo e bankës. Ka një shprehje të famshme, që ka Radio Club FM, që nëse mendon që je i vetmuar dhe askush nuk kujtohet për ty, lër një dit këstin me vones pa e paguar në bankë. E vuajmë. Zgjidhje. E, pra ndaj, letë shkojmë tek titujt kryesor gazetës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.